Të nderuar koleg deputet, Lidhja Demokratike e Kosovës reagon dhe shpreh indignatën e vet ndaj veprimit të presidentit Thaçi me rastin e largimit nga përdorimi i vules presidenciale me simbolin të presidentit historik të Republikës Kosovës, Dr. Ibrahim Rugova. Zotni Thaçi, i cili pretendon të zhduk çdo gjurmë të historisë së gjatë dhe të dhimbshme të kombit ton, është e papranueshme. Me këtë rast, edhe një herë, po ju drejtohemi Zoti Thaçi, historia e këtij kombi nuk ka filluar me ju dhe as nuk do të përfundoj me ju. Historia e kombit ton ka herën të vet dhe të rëthartë të vet. Populli është ai që i vlerëson figurat dhe vlerat kombëtare. Ju nuk do të munduni kurrë të zhbërsoni veprat dhe vlerën e presidentit historik Dr. Ibrahim Rugova. Po as të figurave tjera që dhanë gjithçka edhe jetën për pavarësinë e Kosovës. E kotë është kur ju paguani miliona euro nga buxheti i shtetit autorëve të huaj që të glorifikojnë figurën tuaj ndërsa ta fyni presidentin Rugova. Vepra dhe vlera presidentit Rugova është e pavdekshme. Vetëm njerëz që kanë mungesë të kulturës dhe të vlerave njerëzore mundohen që vlerat kombëtare t'i shfrytëzojnë për qëllimet e tyre personale e pastaj t'i përdhosin e t'i zhbejnë ato, duke treguar edhe ignorancën e tyre. Sepse vlerat kombëtare ju nuk mund t'i dëmtoni kurrë. Ato jetojnë lartë në qiellin tonë, atje mund të arrijnë vetëm shqiponjat, ndërsa sorrat e korbat krokasin poshtë. Lidhja Demokratike e Kosovës, që nga sot do të filloj procedurën e amandamimit të ligjit për simbolet e shtetit dhe ligjin për presidentin. Simbolet e presidentit Rugova do të jenë të paprekshme nga kush do të qoftë në këto institucione. Faleminderit.